mendoj. A thua ardhmëria do t'jetë ndryshe. Do jetë ndryshe se sa sot. Të jetoj si kur të tjere. Ata aqeq që kemi mundësi për një jetë më të mirë edhe fëmijët e vendit tim të kenë armëri. Që kemi mundësi për para të ecim, unë dhe ti prapa mos të ngecim. Në xhirin e vet Europa të na pranoj, që ditët e së armës të na lumturoj.